Të vështirë tek shqiptarët janë shqiptarët e Luginës së Preshevës. Apo jo, cilëzhe nuk i mundësohet as krimi një asociacioni. Larkë. Absolutisht. Larkë, ndonë se thirjet kanë qenë të vazhdueshme nga spektri politik që të ketë një lloj reciprociteti në kuadër të drejtave. Apo jo, zoti Mustafi? Ne po kërkoj falje. Jo, vetëm pak. Mos kërko, mos kërko falje. Mos kërko falje. Unë vish në pyetje. Po mos kërko falje në pyetje. Urdhro, Mustafi. Urdhro. Urdhro Mustafi. Urdhro Mustafi. Urdhro Mustafi. Mustafi. Urdhro. Urdhro Mustafi. Urdhro. Jo. 2015-ën. Po s'ke nevojë. Urdhro Mustafi. E para Serbia ka shkuar në një proces të nacionalizimit të shtetit. Gjatë gjithë kësaj periudhe sa u konë Vučići, e cila ka pa mundësuar që pakicët të realizojnë me veqeverisin në kuadrë të komunave korpusin e të drejtave kolektive, e ashtë më tjepër që Shqiptarë gjindit në një qasje armitësore të qeverisë ndaj Shqiptarën Luginë të Preshevës. E dyta, çështja asociacionit ngritë edhe disa pikpyetje tjera. Në rast se priga më e madhe është se do ta përdor Beogradi si instrument shtesë për ta minuar shtetin e Kosovës, dhe në rast se e ka për çështje të sërbëve në Kosovë, atëherë pse nuk ia lejon edhe shqiptarëve në Luginë të Preshevës? Pra, në rast se e ka për inkurajimin dhe afirmimin e drejtave kolektive, atëherë nuk do të ishte asnjë problem dhe asnjë arsye nuk do të ishte. Absolutisht po, ka qenë viti 2015. Dera e duhur, dihet që është Washingtoni. Po, po. Ju jeni takuar si grupacion politik me zotin Eskoba, nëse nuk po. Absolutisht, ne i kem shtru të gjitha çështjet që i kem konsideru që janë të nevojshme të shtrohen me zotin Eskobar, me të cilin i kem shprehë qëndrimet e tona sa i përket zhvillimeve rajonale, sa i përket edhe zhvillimeve rreth marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, dhe i kem theksuar që po, këtë e shohim si një shans të rregullohet edhe çështja e drejtave kolektive të shqiptarëve në Luginë të Preshevës për të çuar më tutje në realizimin e aspiratëve politike që kanë. Nga përfaqësuesit amerikan? Përfaqësuesit amerikan sigurisht zoti Eskobar në kuadër të asaj që më lejohet theksoj ka qenë jashtëzakonisht i hapur në këtë takim, ka theksuar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë marrë përsipër çështjen e këtyre zhvillimeve, as më tepër të afirmimit drejtave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Ta theksoj edhe këtë që në vitin 2006 në Kuvendin e Këshilltarëve Shqiptar të Luginës Preshevës, diku me 14 janar është aprobuar platforma e përbashkët politike e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, e cila në qendër e ka reciprocitetin, sepse reciprocitetin e shohin si një mënyrë për të arritur barazia, e në rast se marrëveshja Kosovë-Serbia ka për qëllim paqen e qëndrueshme, stabilitetin e prosperitetin, ne e kemi theksuar se kjo është e paarritshme në rast se nuk trajtohet në kuadër të marrëveshjes së mundshme përfundimtare mes Kosovës së Serbisë, të trajtohet edhe çështja e korpusit drejtave të shqiptarëve dhe pozita e vështirë e shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Atë se çfarë mund të theksoj është që edhe kryeministri Kurti në takimin e parë me zotin Vučić ka theksu, nëse ju kujtohet edhe i ka thonë, t'i afrojmë komunitetit sërbë në Kosovë, në këshillë nacional ashtu të shyshe ka të reguluar Serbia, me pakicat kombëtare. Me një ose me bashkësitë kombëtare, si ta quaj tam çështje ironike se kjo është e pamundshme. Pra, nuk kem të bëjmë me drejtat e njerëzit dhe me drejtat e komuniteteve, po kem të bëjmë me një marrëveshje politike të cilës konsiderohet që edhe Vučić ta shet si një fitore para auditoriumit përkasisht publikut sërb atje. Unë besoj shumë fuqishëm që në rast se shtrohet në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve që ka paqen e qëndrueshme, absolutisht rregullimet të cilat janë të ofruara, por edhe në Evropë janë të mundshme të implementohen edhe në Luginë të Preshevës, po edhe në Kosovë. Mos harrojmë, problemi është a mundet Serbia të ketë një qasje intimiduese ndaj komunitetit sërb në Kosovë përmes asociacionit apo jo? Në rast se këtë e ka, atëherë ky është andaj duani ose Serbia po tenton që asociacionin ta përdor për ta bllokuar, për ta defunksionalizuar shtetin e Kosovës? Kjo fakt është. Po ky është edhe problemi, se nëse e shohim se çish janë të rregulluar ti roli jugor,
si janë të rregulluar me drejtat e pakisave në Finland dhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian, Danimark, Belgjikë, në mënyra të ndryshme, nga aspekte të ndryshme, me shtetet që janë bërë që s'kan as kufi dhe janë shumë të zhvilluar. Edhe që njëra njëra tjetrën, edhe njëra tjetrën, ata s'kan probleme, as kanë vak me postë. Dhe problemi këtu qëndron, a ka pretendime territoriale? Po jo që s'ka. Të Serbisë ndaj Kosovës. Pra, ky është problemi kryesor. Ndërkaq që ai përket Luginës së Preshevës, edhe qëndrimeve të politikanëve në Luginë të Preshevës kanë qenë reciproke në raport me komunitetin serb këtu në Kosovë. Është që krijohet ky narracion i ktill, çfarë po e bojnë Krenari dhe ky Goshi me ato levat që i tha, për arsye se ku dënë ma shumë se me pas garantuës shtetet e bashkuara të Amerikës për krimin asociacionit komunar në Shqipërinë. Ku dënë ma shumë ti kur Amerika qëndronë si garantuës e kësaj qështje. As mundet me pas pretendime teritoriale, as mundet me pas kufra pretendimit që delë jashtë kushtetutës. Po garancionin ma i mirë me tjo Serbia. Ves pak, pra ndaj, këto leo atë që lati thaj ati, edhe shifne se tha Goshi. Nuk u dëzën tha, që a pesheta që është fletë vëqisi në amën cërë vetë Kosovës, a tha kështu? Pa. Pare me zotin Krstić. E kur thëtë zoti Kurti për shqiptarët e Preshevës, që a mund është me thonë dhe për Kurtin, pse po fletë për shqiptarët e Preshevës? Do më honë, këta njerëz të formës, që me thakë, Preshevës e kështë një garë ndërmjë,